Gjamia e Mustaf Pashës pran kalasë shkupit, vazhdon të mbetet si një margaritari qarshis, që tërheq mira vizitor në vit. E ndërtuar me bazë katrore, me gur gëlqeror dhe me një minare të gjatë 27 metra, ajo bie në sy nga të gjitha anët e qytetit, kjo edhe për shkak të lartësisë ku është ndërtuar. Por çfarë përshtypjesh u lë xhamia Mustaf Pasha turistëve që e vizitojnë? We're from Germany, from western part of Germany, and I've never been to a mosque before, so that's the very first time. Yeah, I think it's always important to understand different cultures, and yeah, that's why was the reason that we came here to see the mosque from inside, and yeah, it's beautiful, so we're glad to be here. It's nice, it's old, I like it, yes, blue and Osmanic, Arabic. For me, it's absolutely normal to wear this because I respect the Islamic culture. The Vib during the pray, I receive a good Vib for relax. Imami i kësaj xhamie, Abdul Samet Zeqiri, tregon se çdo ditë vijnë deri në 200 turist për të hyrë në xhami. Ka një kod të veshje si për burrat ashtu edhe për gratë. Në ditë mund të themi lirisht se 100 turista deri në 200 turista apo vizitor vijnë e vizitojnë xhamin e Mustafa Pashës. Në xhami mund të hyn dhe ta viziton çdo njeri pa marrë parasysh racën apo fen apo besimin e tyre, përveç se për jo muslimanët, për ata ka një kod të veshjes, të cilën ua kërkojmë ne dhe ua mundsojmë nga një shami, për shembull për gratë që të mbulojnë kokën e tyre edhe trupin e tyre, edhe burrat normalisht nëse janë posaçërisht në kohën e verës, sikur me diçka më të shkurta, edhe atyre ju kërkojmë që të jetë një kod etik. Xhamia është një nga monumentet më të vjetra në kryeqytet, e ndërtuar në vitin 1492 nga generali Mustaf Pasha. Por kush ishte ai? Ka një histori, do më thonë, të bushme dhe daton prej vitit 1492, e ndërtuar nga ana e generalit të lartë të ushtrisë së kohës otomane, do më thonë periudhës otomane, Mustafa Pashës, i cili ka qenë në vilajetin e Shkupit, do më thonë, si një ushtarak i lartë. Mustafa Pasha është një specifik se në Shkup ka ndërtuar edhe akuaduktin, do më thonë, ujësjellësin e partë, prej të cilës e ka prur edhe ujin deri te xhamia Mustaf Pashës. Pran xhamis gjenden edhe vari i vet Mustaf Pashës dhe vajzës së tij Umi Hanes, e cila ka ndëruar jetë në moshën 21 vjeçe.